Këtë dua... Aty, stop aty. Stop këtu. Stop këtu. E kam Pjerin Dreu në lidhje? Ke originali, mos me originali. Mirë mbrëma. Zotin Dreu, ju e keni dëgjuar përgjimin që është publikuar sot nga Bild, është pjesë e dosjes hetimore dhe keni deklaruar që kjo është pjesë e zakonshme e punës strukturave të PS-s. A mund ma shpjegoni pak cila është puna e zakonshme strukturave të PS-s? Tani, t'ju lutem në dëgjoni. Reshat Elezi ka qenë kryetari i Partisë Socialiste të Reqit. Dhe duke qenë kryetari i Partisë Socialiste të Reqit, unë kam kërkuar që ai të votoj Partinë Socialiste dhe kjo është këtë normal. Unë nuk kam kërku nga persona të tjerë, as I kam thonë për lista mësuesish dhe as për askënd. I ka thënë dikush tjetër, zotin Dreu, për lista mësuesish. Të lutem, po flas për Pjerinin, nuk po flas për... Atere, kam një pyetje për ju, zotin Dreu. Si deputeti i Partisë Socialiste, pse nuk morët drejt për drejt kryetarin e Partisë Socialiste të Reqit, Reshat Elezin, po I thoni drejtorit të drejtorisë arsimore të Dibrës ta telefonoj? Nuk ja kisha telefonin, njëja vetëm drejtorin e arsimit, nuk ja kisha telefonin, drejtorin e arsimit dhe zotëria ka qenë kryetari i Partisë Socialiste. Ju më thoni mua I kam bërë presion kryetari I Partisë Socialiste. Po, zotin Dreu, sepse kryetarin e Partisë Socialiste e ka marrë e prori shtetror. Në shtet nuk ka parti. E ka marrë drejtori I arsimit si drejtor shkolle dhe I thot, ja ku e ke? I thuaj drejtorit të shkollës me deklaru votën hapur. Nuk pozitën time në raport me strukturën e Partisë Socialiste. Pse nuk thoni merrni kryetarin e Partisë Socialiste të Reqit, po thoni merrni drejtorin e shkollës? Ata se nuk I kisha telefonin dhe mora... Po pse nuk thoni merrni kryetarin e Partisë Socialiste, po I thoni merr drejtorin? Të lutem, se e keni bërë këtë administratën sikur. Edhe ata që janë me DAP lejon të marrin pjesë aktivitete pas orës 4. Edhe drejtorët e çdo rangu lejon të marrin vetë pjesë në aktivitete politike pas orarit punës. Drejtorët e shkollave dhe mund të jenë kryetar organizatës partive të ndryshme politike, ashtu siç ka PD-ja, kemi edhe ne dhe partitë e tjera. Zotin Dreu, a e dini ju që deklarimi votës, qoftë antari PS-s, qoftë I PD-s, qoftë I LSI-s, është shkelje ligji? Deklarimi votës bëhet në komision. Komision janë komisionerët e PD-s, të LSI-s, të PS-s. Jo, ju nuk po I thoni komision. Me fjalë në erë. Jo, s'ka rëndësi. Përse I kërkohet, ju thoni të deklaroj votën hapur, deklarimi votës hapur, është të shkelësh të drejtën e tjetrit për të votuar fshet si doj ai. Për këthimin shqip ju keni qef të aboni që të doni, kam thënë të deklaroj drejtori I shkollës. Të lutem, se edhe nësi sa mund t'i kujt ta deklaroj votën hapur në komision. Drejtori I shkollës, zotin Dreu, ku do fluturante të hanën? Do të janë komisionerët e PD-s aty. Ti mund ta bëje ai të hapur. Të hapur gojarisht, du thoje po, do votet Partinë Socialiste. Po mirë, ka një pyetje zoti Kikia, zotin Dreu. Ku do fluturonte kryetari I Partisë Socialiste? Se nga kryetari I Partisë Socialiste nuk kishte pse ta fluturonte drejtori I arsimit. Do ikte nga kryetari I Partisë Socialiste. Nga do ikte? Nga kryetari I Partisë Socialiste. Po këtë mund t'ja thoshte Damian Gjiknuri, s'kishte nevojë pse ja thot drejtori I arsimit drejtorit të shkollës. Ja thash unë, I lutem, a ka mundësi... A ti kërkohet të gjej punë tjetër, jo të gjej parti tjetër. Jo, ku e ke që gjej punë tjetër? Ja thot ai zotria tjetër, I thot shkoj gjej punë tjetër, shkoj edhe atje mësoj mos biles. Ma gjej që e them unë, mentor. Të lutem shumë. Unë kam të drejtë të kërkoj struktura të mia gojarisht ta shpallin votën hapur dhe që s'ka asë dhe... Zotin Dreu, as strukturave tua nuk e drejti kërkosh shpallin e votës hapur. Asnjë qytetari të Republikës së Shqipërisë m'vjen keq. Por këtë mund të jetë praktik, nuk e drejt, shkelje ligjesh. Më fal, se ngatroni tash, ngatroni se keni qef. Jo, më s'kam qef ngatroj më sotri, ti thua tjetrit do fluturosh ditën e hënë, ku do fluturoj? Ku do fluturoj nga Partia Socialiste? Po si do fluturoj nga Partia Socialiste dhe e merr drejtori I arsimit, drejtorin e shkollës që ka vartës? M'fal, ku e ke të thonë ti se do ik nga drejtori shkolle për shkak? Thuaj drejtorit të shkollës me deklaru votën hapur. Thuaj atij të deklaroj hapur se do të votoj për Partinë Socialiste. Por ndryshe të hënën do të fluturoj. Të hënën tregoja vetë ku fluturoni, thua. Se si thua ja tregoj unë. Po ja thua drejtorit të arsimit ja tregoj.
Po presioni me dhunë, e me shqelma, e me telefonata që ka po këtëja. Një kriminel si Arben Keshi, ka bërë, ka shantazhuar, ka penguar demokratë të votojnë, jo me shkelma, po do duhet isha marrë zvarë dhe t'isha quar në qeni dhe në burg. Drejtorin e PS-s, më falë, kryetarin e PS-s, kush do t'a shkarkon t'a fluturon të tënën? Se duhet ishe struktura e PS-s. Po pse flisni ju në emër strukturës PS-s? Po është në strukturë, më si që ka të në... Po mirë, më mblidhe struktura për shkarku... Jo, ma nuk është shkarkon drejtori i arsimit kryetajnë e PS-s. Jo, më pa tjetër, s'ka se si. Që i kërkohet drejtorit arsimit të shkarkoj kryetajnë e PS-s. Do e përktheni ju si pas invituja, po do... Si që është thënë dhe si që është vardo, nuk ka nevoj për të këty shqip-shqip. Je shumë i paqartë, zotë Ndreu. Do fluturojnë nga drejtori shkollës. Thuaj drejtorit të shkollës të votoj, të deklaroj votën hapur, për ndryshe të hënën tregoj vetë ku fluturon. Dhe personi që ju keni telefonuar, e ka zbatuar porosin tuaj, e ka marrë në telefon dhe i ka thënë, ti dhe familja jote do duhet të votoni hapur për Partinë Socialiste, ndryshe të hënën do t'ikësh nga puna. Më nxirr pak përgjimin ty dhe Zotin Ndreu, si e fal. Komisionerët e PT-s që kanë qenë aty, si kanë thënë se trote, se ka votu hapur. Ja, Zoti Ndreu, drejtorisë arsimore, pas bisedës me ju, thot, dëgjoj se kam informacione jo të mira andej. Sot vota jote 1 dhe e familjes 2 do deklarohet haptas. Nuk e deklaruar vot haptas sot bashkë me familjen, shko dhe gjej punë tjetër. Punën ai e ka drejtor shkollë, nuk e ka kryetari i Partisë Socialiste. Më të lutem, a ka mundësi çka kam thënë unë, çka ka thënë ai? Unë mbaj përgjegjësi për atë që kam thënë unë. Ai ka zbatuar urdhrin tënd. Ai ka zbatuar urdhrin tënd. Jo, ka zbatuar urdhrin tënd dhe është me sekonda njëra telefonat me telefonatën tjetër. Nëse votohet hapur verifikohet në komisionin zgjedhor të qendrës votimit. Zoti Ndreu, mirë mbrëma, të lutem, në 2016 çfarë keni qenë deleguar në DIPër në zgjedhjet vendore? Çfarë roli keni patur? Çfarë roli? Tim strukturave të Partisë Socialiste. Në çfarë kuptimi, thjesht si deputet apo keni qenë deleguar? I deleguar më si deputet i Parlamentit Shqiptar. Thjesht si deputet. Atëherë, aty ka një frazë tuaj në Zotin Ndreu që thoni thuaj ti të deklaroj hapur se do të votoj PS-n, për ndryshe të hënën tregoj vendin ku fluturon. Në fakt nuk e di sa i vërtet është informacioni, po dikush më shkruan tani që disa ditë më pas zotëria për cilin ju flisni, Reshat Elezi është larguar nga sistemi arsimor. A nuk keni kryer ju në këtë mënyrë ushtrim ndikimit të paligjshëm? Po tani se çudi e madhe që kam me ju, herë thoni pas ka votu hapur se kam bërë presion unë me ato. Po s'mund të shkeni ligjin Zotin Ndreu duke i kërkuar një qytetarit Republikës të deklaroj votën hapur për sa kohë? Po më fal, deklarohet fshehtësia e votës është e garantuar në kushtetut. O zonjë, nuk është qytetar se ti ke... Zotri është qytetar në kuptimin e votusit. E mora me dëshirën tënde për të pas pandehur mu ti, po ai nuk është qytetar, po është kryetar i Partisë Socialiste. Zotin Ndreu, nëse keni kryer vepër ligjore patjetër që duhet jeni pandehur dhe nuk është kjo dëshira ime, por është kush keni ligjin. Por të lutem, kam aq mundësi sa ta gjykoj sepse ju gjykon biseda që ju keni bërë vet. Të lutem, po mund të pyes, të lutem, a mund të më thoni Zotin Ndreu, jeni pyetur në prokurori? A jeni pyetur në prokurori Zotin Ndreu? Nuk jam pyet prokurori dhe pres prokurorin të më thras. E thoni prokurorisë të thras, 3 vjet pas i ka ndodhur biseda. Po Zoti Gjeçi, Zoti Gjeçi është thirrur nga prokuroria Zoti Ndreu? Po më nuk jam prokuroria, që më pyet mua ta thirr Gjeçin prokuroria tash. Po Zoti Ndreu, keni dhënë një porosi, drejtori e zbaton duke kërcënuar drejt për drejt dhe duke e interpretuar kërcënimin që ju thoni si PS-s, si kërcënim pune dhe prokuroria. Po mirë, atëherë një pyetje. Është në shkelje prokuroria që prej 3 vjetësh s'ka thirrur njëri ta pyesë për këto përgjigje? Më fal, prokurori i çështjes se ka përgjuar dhe i ka çu politikisht. Duhet merret përgjegjësi penale. Kushdo qoftë, prokuroria sot lër prokurorin. Ka mundësi ta serë në këtë moment. Prokuroria ka përgjegjësi Zotin Ndreu. Kishte ngjet akuzë për secilin person që mendon në përgjim i del një vepër tjetër penale, sepse aty ka qenë përgjim për tjetër gjë dhe ka dalë tjetër gjë. Nëse gjatë përgjimit të një çështje penale dalin element të një çështje tjetër penale, prokuroria ka detyrim ligjor që më një herë të filloj çështjen penale për vepër tjetër penale që del. Tu ka përgjuar për vjedhje vote Zoti Ndreu. Prokuroria nuk ka kryer detyrën dhe prokurori duhet merret i pandehur për mos kryer detyrën funksionale. Janë 4 prokurorë Zoti Ndreu, të 4 merret pandehur. Janë 4 prokurorë Zoti Ndreu funksionale
të hapin çiftin penale në vend. Atëre pyetja ime e mirëfill zotin Ndreu, të gjithë këto përgjime tregojnë që vota është bler apo nuk tregojnë që vota është bler? A është bler vota? E lem përgjigjen si ju, duke dëgjuar përgjimet, ku flitet për 30.000 lekë, 40.000 lekë, 500.000 lekë. A ke parë mu duke bler shit vota ty? A është bler vota në zgjedhjet e Dibrës? Mos pyet për gjëra tjera, më ke thirrë për përgjimin tim. A është jo, hyt ju në libër për përgjimin tuaj, ju pyeta përgjimin tuaj. Pse nuk ngeni këtë problem ju? Pse prokurori nuk ka filluar çështje penale aty? Katastrofësh, unë kam 1 orë që e them të gjë. Prokurori ka Kam filluar 1 orë, çështje penale ka filluar, ka regjistruese. Penale, jo tani. Kjo është një sjellje e shëmtuar antiligjore prokurorëve që kanë hetuar aty. Po atyre që kanë folur, nuk është zoti Ndreu. Të lutem, e para që nuk kanë filluar çështje penale në vend, e dyta që i kanë përdorur politikisht duke ia dhënë këtyre zotrive. Prokurorët gabim që si kanë arrestuar në flagrancë, domethënë. Ju se ishte deputet, po të kishin arrestuar tjerë në flagrancë në momentin që është folur për. Prokurorët duhet të hapin çështje penale në vend. Deputeti flagrancë. Flagrancë. Blendi, prokurorët duhet të hapin çështje penale në vend. Por e kanë hapur çështjen penale zotin Ndreu tani. Jo zotëri, jo, e kanë hapur çështjen penale apo. Kjo çështje ka përgjime datës 8/9/10 pra çështja penale. O Blendi, po çaroni më. O Pierin, 1 minutë. Dëgjoj, që në datën 6 shtator, ta ke parasysh publik. 6 shtator, po. 6 shtator 2016. Partia Demokratike bën një kallëzim në prokurorin për krime të rënda, për një sër drejtuesesh lokal të policisë, të OSHE-s, të tatimeve, të arsimit të Ministrisë Shëndetësisë. Prokurori Gentian Trenova e regjistron kallëzimin e bërë nga Partia Demokratike, paraqitet në gjykatë dhe merr urdhër nga gjykata për të përgjuar 20 drejtues lokal që dyshonin që mund të ishin implikuar në këtë aferë. Dhe, pra, në datë 6 është bërë kallëzimi, në datë 7 është marrë vendimi nga gjykata, në datë 8 është aktivizuar përgjimi. Në datë 8, 9, po, 1 minutë, në datë 8, 1 minutë. Po e ke të gabuar informacion. 8, 9 dhe 10, pra vetëm për 3 ditë, shiko që ka bërë ai prokurori, Gentian Trenova. Vetëm për 3 ditë. Pra, 11 ishin zgjedhjet. Ai për 3 ditë shikoni sa 63, 64 CD ka regjistruar. Pra, prokurori në fillim, brenda një kohe shumë të shkurtër, 10 ditë sa ka zgjatur përgjimet e para, brenda 10 ditësh, ai ka grumbulluar aq shumë material sa menjëherë me kryqëzim se këto ishin indice të provave, ai mund të bënte spektakël atje. Arrestim, sigurisht që kishte presion, sigurisht do kërkonte ndihmën e prokurorit përgjithshëm. Në atë kohë prokurori përgjithshëm ka qenë Adriatik Llalla dhe s'besoj që po ta kërkonte ai prokuror dhe të nxirrte ai një mandat arresti, do kishte njëri ta kundërshtonte nga këta. Por unë nuk e akuzoj dot sot Gentian Trenovën që se ka bërë. Sapo i keni çuar kallëzimin ju si Parti Demokratike, ai ka bërë veprimet. Gjithë problemi vjen mbrapa. Si është e mundur që gjithë ky material i grumbulluar nga prokuroria, material i ligjshëm kundrejt legjislacionit shqiptar, me vendim gjykate, si është e mundur që ky material për 3 vjet ka fjetur në dosje dhe nuk ka asnjë veprim konkret, ndërkohë ai drejtori çka ka qenë në shkollës atje, shkretë ka ikur mbas një jave dhe kjo është tjetër punë. E kanë hequr drejtori. Po, ndërkohë ne kemi një administrator lokal që ka 3 vjet që konsumon mandatin atij sekretar, si administrator lokal, dhe mbas 3 vitesh ndodh gjithë kjo gurgule dhe ne tani marrim vesh tu duket që shtetit janë hapur zorrët komplet dhe ne presim ta nxjerri sa lajmëron ai në Gjermani ditë hënë për të hënën tjetër, shikohet i ka lajmëruar kishte edhe ca tjera. Sigurisht